Komuniteti biznesit ngre shqetësimin se ulja e normës e interesit për lekun 3 herë brenda një kohe të shkurtër nuk është reflektuar te kredit për t'i ulur kostot e tyre. Shoqatat e biznesit i kërkojnë Bankës së Shqipërisë të monitorojnë këtë situatë, por edhe të ndikojnë në një transparencë më të madhe, pasi shumë prej produkteve bankare kanë kostot të fshehura që dëmtojnë konsumatorët. Bankat e nivelit 2 nuk e kanë transmetuar këtë zbritje të normat e aplikuara prej tyre, kryesisht në koston e kredisë akorduar si përmarrjes private e biznesit. Së dyti, në kushtet që bankat kanë rritur sigurinë në dhënien e kredisë së re, kërkohet më shumë vëmendje, sipas opinionit tonë, ndaj asaj ekzistuese, duke i dhënë besueshmëri kredive optimistëve të bizneseve. Kërkohet prej Bankës së Shqipërisë që të monitorojë kostot që mbardhin produktet bankare dhe të stimulojë transparencë më të lartë prej bankave tregtare. Në përgjigje të këtij shqetësimi, guvernatori Ardian Fullani kërkoi që mes biznesit dhe bankave të gjenden rrugët e bashkëpunimit. Sipas Fullanit, çdo kërkesë për kredi nga ana e biznesit duhet të jetë mirë studiuar, ndërsa tha se bankat e nivelit të dytë janë duke reflektuar për të ulur interesat e kredive. Biznesi duhet me dojmos paraqes studime, projekte konkret me një fizibilitet të shtuar dhe kujdes të shtuar, por me iniciativ. Kemi konstatuar se këto ullet normës interesit po ndiqen nga reagimi i nevojshëm në politikë në bankave, duke sjell ulljen e normës interesit për kreditimin në monedhën vendse. Viti 2012 do të jetë një vit sfidues. Për ekonominë shqiptare, u mendoj që ajo është e përgatitur jo vetëm t'i bëj ball, por njëkohësisht të prodhojë rritje ekonomike. Gjatë një konference për zhvillimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në kushtet e krizës financiare, biznesmen, por edhe ekspertë hodhën idenë se si Shqipëria mund të përfitojë nga kriza e vendeve fqinj. Sipas bizneseve pjesëmarrëse, që efektet e krizës globale të minimizohen, nevojitet stabilitet politik, përjedhoj edhe miratim të ligjeve që kërkojnë shumicën parlamentare, ligje të cilat i vinë ndihmë aktivitetit ekonomik në Shqipëri.